përshëndetje dëgjues të Radio 1, ritakojmë me emisionet tona me tematik Kurani, ku tema e sotme është vlera e leximit të Kuranit. Kur flasim për Kuranin dhe për leximin, sigurisht na shkon mendja tek vlera që bart ky lexim, tek mirësitë që fitojmë dhe një pyetje që na lind është kur është koha më e përshtatshme për leximin e Kuranit? Gjatë natës, gjatë ditës, ndoshta nuk ka një kohë të veçantë apo mjafton që zemra të angazhohet me përmendje dhe leximin e këtij librit mrekullueshëm? E falenderoj Allahun Azza wa Jall, krijuesin, sunduesin, drejtuesin dhe mbikëqyesin e gjithçka dhe lutem Allahun Azza wa Jall ta lavdëroj dhe shpëtoj dhe bekoj të dërguarin ton Muhammed dhe më pas. Përsa i përket kohës së përshtatshme për të leximin e Kuranit, prej dietarëve thonë që kur të jetë koha më e përshtatshme për vetë njeriu. Dhe kjo varet nga kategoritë e njerëzve. Njeriu është i prekupuar gjatë ditës me punët e veta, me studimet e veta etj. Dhe mirë është që ai të ketë një kohë të përcaktuar të veten që t'i kthehet Kuranit dhe mos ta lërë këtë lexim në mënyrë të përditshme. Pra për ditë të ketë një kohë të caktuar që t'i drejtohet leximit të Kuranit. Dhe gjithashtu nga kategoria e njerëzve të cilët do ta lexojnë Kuranin sa i përket bagazhit të tyre në leximin e Kuranit. Mund të jenë hafiz të Kuranit dhe një hafiz Kurani për ta ruajtur Kuranin e tij, pra për ta vazhduar memorizimin e Kuranit, për ta ruajtur atë ka nevojë të lexojë një pjesë të Kuranit, tila është më madh se sa një musliman i zakonshëm i cili di shumë pak nga Kurani. Pra ka të bëjë me mundësinë e personit, gjithashtu edhe me nevojën që ka ai për të lexuar. Gjithashtu ka të bëjë me kohën e lirë të personit. Dikush është shumë i prekupuar, dikush më pak i prekupuar, pra dikush është i zënë, dikush nuk është i zënë. Megjithatë, një rregull, të cilën e thonë do dietar, është që kur të jetë koha më e përshtatshme për njeriu në aspektin që leximi të jetë më i plot dhe më i mirë. Momenti që e bën sa më të plot, pra qëllimin që ka vetë personi për të lexuar. Pra i ka vendosur si synim vetë që të lexoj 10 sura apo 1 xhuze apo 3 xhuze apo 5 apo 4. Edhe kështu me radhë, e rëndësishme është që atë lloj sasie ose atë pjesë të Kuranit që i ka vendosur qëllim ta lexoj në mënyrën më të mirë, gjithashtu edhe të jetë leximi më i mirë dhe më i kuptueshëm, sepse neve kemi qëllim edhe meditimin e leximit të ajeteve kuranore. Por ka për dietarë të cilët në bazë të disa argumenteve islame mendojnë që janë disa kohë të preferueshme për lexim. Dikush thotë për shembull që është koha e natës. Allahu thot për një pjesë të ahlul kitabit, të ithtarëve të librit, lexojnë ajetet e Allahut Azza wa Jall gjatë natës dhe falin namaz dhe janë në sejdë. Pra, tregoi një vlerë të tyre, por kur e tregoi këtë në kohën e natës? Gjithashtu mendojnë që koha e natës është më e mirë sepse është më e sinqerta, është larg shikimeve të njerëzve dhe lëvdatave të njerëzve. Kemi një hadith profetik për Abdullah ibn Umar, që profeti alayhis salam ka thënë se njeri i mirë, sa rob i mirë do të ishte Abdullah nëse do të falte namaz natë. Kemi një ajet kuranor që thotë Allahu subhanehu ve teala pastaj për sabahun, thotë me të vërtetë Kurani, leximi i sabahut është i dëshmuar nga melajët, por bëhet fjalë për namazin e sabahut. Gjithashtu mendohet që mund të jetë kohë e përshtatshme mbas sabahut, ose në kohë e sabahut, sepse është kohë që vjen direkt mbas gjumit, njeriu shumë i shpëllot, truri shumë i kthjellët, përthith më mirë sesa gjatë ditës, sepse me lodhjen e mendjes dal nga dalë të zemrës, bie dhe fuqia përfitë së saj. Kështu që në mëngjes mendohet që është më mirë. Megjithatë, njeriu të gjej kohë më përshtatshme për të, duke vijuar programin e tij ditor, dhe për duke muslim mazdore dhe leximin e Kuranit. Ne e quajmë Kuranin libër, por faktikisht ai ndryshon shumë edhe nga librat e zakonshëm. Leximi i tij angazhon gjuhën, mendjen, por edhe shpirtin. Diçka e tillë është veçantia e leximit në Ramazan, apo ndodh sa herë që besimtari merr librin e Kuranit në dorë? Po mund të jetë sa herë që e merr librin, varet nga vetë njeriu, personi, muslimani i cili e lexon, por mund të jetë më e veçantë në muajin e Ramazanit, nuk diskutohet që në muajin e Ramazanit ka ato veçoritë e veta, sepse lidhen me veçoritë e këtij muaji të begat, në cilin, siç thot profeti jon Alis, son lidhen shejtanët kryesor. Çka do thotë që njeriu ndjen një farë lehtësimi si në leximin, si edhe në perceptimin e tij. I hiqen disa bariera, të cilat nuk e lejojnë ato që ta kuptojë dhe ta lexojë dhe ta përjetojë atë sa më mirë. Kështu që varet nga kategoria e njerëzve. Ka dhe njerëz të cilët e ndjejnë veten si Ramazan dhe jashtë Ramazanit, e ndjejnë veten një lloj parasysh të fuqisë dhe të prekupimit të tyre fetar dhe adhurues, ka shi Allahu të zotë dhe shtimit të besimit, edhe gjithmonë i kthejnë Kuranit në njëtën formë. Kjo është mirësi për Zotin për ata cilin e ka dhënë. Një nga veçoritë e Kuranit është se këtë libër nuk mund ta lexosh vetëm një herë. Pra, ai të tërheq që ta lexosh sërisht dhe madje sa herë lexon kupton edhe më shumë dhe zbulon gjëra të reja që nuk i ke pikasur më parë gjatë leximeve të mëparshme. A është kjo një nga mrekullitë e këtij libri? Patjetër që është një veçori e librit të Allahut Azza wa Jall, i cili me këtë libër, sigurisht e thonë dhe selef të parë, dietarëve të parë që e perceptonin kur merrnin të lexonin Kur'anin, perceptonin si një mesazh për Zotin gjithësisë. Kështu që ky libër është det në dije, është fjalë e Zotit gjithësisë dhe po ti referohemi hadithit profetik të Muhamedit alayhis salam në kohën e Haxhit të lëmtë të mirës, i cili u tha njerëzve bellighu anni walau aya, transmetoni prej meje qoftë një ajet.
Pra që dhe një ajet të vetën transmetohet. Çfarë thot më poshtë? Sepse ndoshta ai i cili e dëgjon, pra nuk është prezant në haxhin e lamtumirës, por e dëgjon nga personi i cili ka qenë prezant, këtë ajet kupton më shumë se sa personi i cili e transmeton. Po megjithatë, ai i cili e ndjen Kur'anin dhe mediton dhe përfiton prej tij, duhet të di disa rregulla që të ruaj disa kufi. Jo gjithçka që mund të vinë në mendje më zemër mund të jetë e saktë. Kështu që ai do të ketë edhe pak parasysh edhe disa rregulla që i përkasin bazave të komentimit të Kur'anit, sepse bëhet fjalë për meditim dhe komentim edhe hapësirë të kuptimeve të Kur'anit. Mirë pra të nderuar miq të Radio 1, ishim edhe sot në këtë takim rreth Kuranit dhe tema specifike ishte vlerat e leximit të Kuranit, duke shpresuar se kaluat një minutash të këndshëm. Ju përshëndesim nga studio Radio 1.